Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stato voi nel vostro parlamento di idolatri pronti a tutto per ricevere un'udienza. Non siete stato voi che comprate voti con la propaganda, ma non ne pagate. Jemi këtu si pjesëmarrës në këtë protest kundër ndërtimeve tek parku i liçenit, që do të shkatrojnë edhe të vetmin park që i ka mbetur Tiranës sot për sot. Është disa ta herë që këta të rinj studentë vinë përpara kryeministrisë. Do të kërkojmë të kuptojmë diçka më shumë prej tyre. Shpresojmë që të sjellim edhe një mesazh për gjithë qytetarët e Tiranës. Bien sy kjo pankartë Ramalla boll na pole kulla, nuk i duam as të gjiri i kukullave. Bien sy dhe parulla o park o vot, që nën kupton se këta të rinj hedhin mesazhin që nuk votojnë për gjithë ata kandidatë që mbështesin këtë projekt. S'kemi oksigjen. S'keni oksigjen. Po. Ju keni bërë thirrje kandidatëve aktual për Bashkinë e Tiranës që të vinë të marrin pjesë? Qytetarët kanë hapur një event në Facebook, po? Dhe kushdo i bashkohet. Nuk kanë një ftesë speciale ata. Jo, është bërë një ftesë publike në fakt. Po ju edhe jeni këtu përpara kryeministrisë apo jo? Po. E cila ka një përgjegjësi për këtë projekt? Po, po, nuk e di, a keni shkuar edhe përpara bashkisë? Po, por ka pasur, protestat, e ka legjitimuar më së fundi. Protestat janë zhvilluar edhe përpara bashkisë, edhe përpara hyrjes së kantierit. Heshtja dhe indiferentizëm. 20% që bën punën e vet. Çdo më thon 20%? 20% që në përpallate, për sekserët, për bashkinë, për kryeministrinë, për të gjithë. Kjo nism është një nism që Tirana të ketë më shumë parqe. Në boll kemi pallate, boll kemi betonizim në Tiranë, ne kemi nevojë për parqe dhe një park të vetëm, ato janë duke shkatruar. Duhet kemi parasysh diçka, një dhënë katastrofike që ka aktualisht kur qyteti jon. Sipas matjeve të fundit ka dalë që Tirana ka për banor 0.5 metër katror, që do thot 14.5 metër për banor gjelbërim. Gjelbërim. Që do thot standardi mjedisor e kërkon minimalisht 7 metër katror për banor gjelbërim. Ja, unë bëj thirrje të gjithë qytetarëve që të mos betonizohen duke mos reaguar, por që të reagojnë sa më shpejt pasi kjo është çështje jetike për çdo qytetar të Tiranës. Janë betonizuar qytetarët? Po, duke mos reaguar. Do më thënë janë këthyrë në qimento dhe ata? Duhet të reagojnë qytetarët dhe mos betonizohen si që kërkon qeveria të betonizoj parkon. 0.5 metrë katror gjelbërim, ndërko që normalja në qyteti është 7 metrë katror gjelbërim për banor. A e dinë çdo thotë kjo? Kjo do thot që në sipërfaqen e një qyteti janë futur 14 qytete. Ja, kjo është Tirana që na ka ndërtuar sot neve kryetarët e bashkive. Shikoni vargun e madh pa fund të pallateve, po ju merr edhe një cop katror gjelbërim për të ndërtuar përsëri pallate. Lind pyetja, po mirë, këta pse, si e kanë hallë? Nuk e din këta, se disa studentë thanë mungon kultura ekologjike. Unë them që këta e din. Këta veti kanë ndërtuar shtëpitë në gjelbrim, me vila. Këta vazhdojnë të ndërtojnë vila ose i kanë quar njerëzit ja shtetit. Por problemi madhë është që këta e shohin në Shqiprinë si një plaçk për të grabitur, për të pasuruar ata, pa pasur atë ndjeshmërinë ndaj tjetrit. Dhe prandaj po e mbyllim me fjalët e asaj studentes që na tha përpara kryeministrisë. Qytetar mos u betonizo, por reago. Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stato voi nel vostro parlamento di idolatri pronti a tutto per ricevere.